Përkundër numrit të madh të papunëve, punonjësit nëpër institucione publike shpesh arbëjnë edhe punë private. Rastet e tilla janë evidentuar edhe tek inspektorët e administratës tatimore të Kosovës, të cilët janë gjetur se punojnë si kontabilist në biznese private. Në lidhje me këtë çështje, vetë drejtori i administratës tatimore Saki Pimeri thotë se janë në dieni edhe paralajmërohen ndërmarrjen e masave ndëshkuese për ta. Anketa këta e ka qit në pa se ka edhe inspektor të administratës që punojnë me kontabilist. Në vitin e kaluar kemi lëshuar një vendim të i cili ju tërhek vretjen me tendencë të parandalimit të punës së zyrtarëve të administratës. Është një konflikt që mund të jetë potencial edhe një rrezik për administratën tatimore. Ne çdo ditë e përcjellim këtë aty ku konstatojmë se janë këto marrëme masa, i ndëshkojmë edhe masat disiplinore ndaj atyre që. Përderisa, eksperti i çështjes ekonomisë Arif Elshani përmes telefonit të thotë se një veprim i tillë konsiderohet kushtzim. Unë mendoj që punëtorët e administratës tatimore, nëse e bojnë një gjë të tillë, ajo është një kushtzim flagrant që i detyron ndërmarrjes të drejtohen nga ata njerëz që punojnë në administratë, që nuk janë vënë për mbajtjen e detyrave, sidoqoftë grave fyne, mitave, dajve, sastikeve, tezeve. Ky është një, unë mendoj që është një shkelje ligjore, shkelje fikstyre, por edhe dëmtja. Për këto raste, drejtori ATK-s Saki Pimeri bën të ditur se deri më tani janë marrë masa për 13 inspektorë të ATK-s. Prafërsisht janë 2-13 zyrtarë që janë trajtuar për këtë çështje. 12 eventualisht 13 zyrtarë që janë trajtuar për shkak konfliktit të interesit. Sipas ekspertit të çështjeve ekonomike Arif Elshani, një fenomen i tillë ndodh në shumë institucione publike të vendit, por në këto raste mund të vihet në dyshim efikasiteti i këtyre punonjësve.